Kriza politike në Maqedoni që filloi nga viti i kaluar kur lideri i opozitës maqedonase Zoran Zaev me anë të projektit e vërteta për Maqedoninë vazhdon të ketë ndikim negativ për ekonominë vendore. Sipas njohësve të këtyre rrethanave, kriza politike është e lidhur ngushtë me vendimet ekonomike. Shtetet që kanë një stabilitet politik kanë edhe një qëndrueshmëri ekonomike. Kriza politike në Maqedoni ka ndikuar negativisht drejt për drejt si në investimet e huaja, po ashtu edhe në investimet e brendshme. Ndikimi ka qenë i përgjithshëm dhe do vazhdoj. Dhe jena të pasojet po kriteriumet në bas të cilit bëhet rangimi në atë top 200 kompani, sigurisht që është një kriterium i cili vlen për të gjithë. Dhe edhe për kundër faktit që kemi të bëjmë një kriz e cila është shtrirë edhe në rajonin më të gjerë, jo vetëm në Maqedoni për shkak të krizës, është një krizë e cila kompanitë shqiptare i ka zënë në një pozitë të themi sfiduse, po duhet ta pranojmë edhe një gjë. Kompanitë shqiptare çdo herë kanë qenë në krizë sepse është dashur të ballafaqohen me shumë pengesa, me shumë sfida nga më të ndryshme dhe sigurisht që kjo paraqet vetëm një prej pengesave të shumta me të cilat ballafaqohen në përditshmërinë e tyre. Edhe pse vendet e rajonit që nuk janë në Bashkimin Evropian janë të bashkuar në Organizatën për Tregti të Lirë CEFTA, e cila duhet ekonomikisht të na përgatit hyrje në Bashkimin Evropian, vitet e fundit këmbimi tregtar shënon rënje drastike. Para 8 viteve Maqedonia ka pasur 28% këmbim tregtar, ndërsa tani ka vetëm 1% në suazat të CEFTAs.